Operacionet e kërkim shpëtimit në zonën e Valencias të gjunjëzuar nga përmbytjet masive në Spanjë janë në garë me kohën për të gjetur dhe shpëtuar të mbijetuarit e mundshëm të vërshimeve. Por qeveria e Pedro Sanchez është përballur me kritika për mos përgatitje dhe mungesë stafi në terren. Kritikave, kryeministri spanjoll u përgjigj duke njoftuar dislokimin e 10.000 trupave të ushtrisë në terren. Sanchez tha se po dislokon numrin më të madh të ushtarëve në misione emergjence kombëtare në Kopaqe të kryer ndonjëherë. Misioni parësor i ushtrisë do të jenë operacionet e kërkim shpëtimit, ndërsa dytësor ruajtja e rendit dhe sigurisë së banesave dhe institucioneve që këto kohë kanë qenë objekt grabitjesh. Në total, në operacionet e kërkim shpëtimit janë përfshirë mbi 15.000 vetë përfshirë këtu dhe aktivistë dhe vullnetarë të shoqërisë civile. Gjendja vijon të jetë kritike për të paktën 30.000 persona që kanë nevojë për strehë, ushqime, ilaçe dhe trajtim mjekësor. Mbi 200 persona kanë humbur jetën, ndërsa mbetet mister fati për shumë të tjerë. Rreshtet konsiderohen më të mëdha të regjistruara ndonjëherë në zonën e Valencias.